bim, po kjo është mendimi jam. Po s'ma sjellin as telefonin, no bler. Çose më pyet. As telefonin s'ma sjellin. Po më shkruan Aleksandar Jablanovićin këto momente i cili po e sheh emisionin. Për mua befasi se nuk e di sa ka arritur ta mësoj gjuhën shqipe ta marr vesh debatin, thotë po e shoh sonte emisionin për kokainën, thotë leni gruan, thotë po i referohet leni gruan ta shijoj jetën me një varforme. Edhe po bën e ka një koment tjetër, thotë pak me ndoshta ka me ironi, ndoshta pak me alegori. Thotë po thon andej nga Veriu se prej që ka ardhur vetë vendosje në Leposavet gjithçka ka qenë e zezë. Pra që s'ka ka qenë e zezë. Po do të po shet që pas ka diçka të bardhë. Lëre, po thot, po i referohet kokainës. Në fakt, kjo ma mirë do të ishte më marrë me vlonë vetë ato që bën hajgare me... Se pas ka vlonë. Familjarin e ngushtë, unë e di që e ka vlonë, basë e më grabim, kërki foli nëse është grabim jemi, me familjarin e ngushtë që bën hajgare ato me një policë që vrra. Po për njane, me shumë... Edhe avokati do më thonë pëthët që kanë gjeshëri. Po, po them, ma mirë është më marrë me familjarin e vetë që talët me një film terrorist. Po e pësë, nga bashkë, besial, ai nuk ka përgjithsi për vllavin e vet, as për djalin e vet. Ai e ka përgjithsi si politikant veç për vet. Por jam tu pajtu me ty, qoftë e politikant i fort kontrolloj edhe stafin e vet. Ajo është rregull. Ajo është rregull. Por zotri Gashi për mua është sot shumë i befasueshëm. Po. Edhe për mua ajo është diçka çesharake. Po okay, se deshte komentin e Jablanovićit ta komentoj Gashi. Po i e bori pak ironi. Ai provoj me bëj ironi, a din s'po di, zoti Jablanović do të ishte më i kujdesshëm në këto ironitë e veta, të cilat janë edhe pa kryp, pa ka din kozhvisht një provë dopt me bë ironi nga ana ti, e më mirë shkon me i kontrolluë edhe ato shka ka ndodhë maherët, edhe kredibilitetin, edhe mbashpunimet potenciale me vullinin edhe tërheqen dytit para zgjedhjeve, edhe me këqyrë korshet etik, moral, edhe mos bëhet, s'ka nevoj më bëhet. Po jo, për kjo është hipokrizia, po, plus, kjo është hipokrizia, dhe një person i cili dytit para zgjedhjeve, mas premtimeve, për benefite, e ka një familjar aty, po nese që... Tani familjar për familjarin, s'ka që atë bëjë... Shkoj të ke punë për familjar. Po, se për familjar është pak problem se përgjësia është të sëma. Qyre, për Jablanovićin e kam një thonjë, më duke të është nga këta shkenstar të Gjerman, thotë moralisti është taj mekatari që s'ka posë shansë dhe ofertë për me bo me katë, për me bo me katë. Do të vishë, s'ka posë ofertë, kështu që ka që kisha mi dhonë. Shë, e kam fëtuar Jablanovićin të vijë në studio, e kam fëtuar të vijë në studio dhe natyrisht të trajtojmë paka shumë situatën veri edhe që... Po qëja sërbisht...